Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Mbajeni shënim para se të fshihet. Soda e bukës me qumësht do ju shpëtoj këtë dimër. Soda e bukës është një përbërës fantastik që krahas recetave të gatimit, gjen përdorim të veçantë në shumë receta natyrale, shëruese. Këtu ne do t'ju sillim një kurë të vjetër me përbërës kryesor sodën e bukës dhe qumështin për të luftuar kollën dhe fytin e acaruar nga e ftohura, por njëkohësisht edhe për shëndetin e mirë të stomakut. Duke qënë se është pikërisht periudha kur me ulljen e temperaturave, gripi dhe virozat shoqërohen për herë me dhimbje fyti dhe kollë, kjo është një nga metodat më të mira natyrale për të mbrojtur shëndetin nga e ftohura dhe problemet e shkaktuara. Kundër kollës, fytit e acaruar dhe problemeve me stomakun, konsiderohet si metoda më e shpejt natyrale dhe më efikase në lehtësimin e fytit e acaruar dhe largimit të kollës nga e ftohura. A i vepron me njëherë duke lehtësuar dhimbjet e fytit dhe duke larguar kollën gjithashtu. Krahas këtij efekti mirëbërës, qumështi ngrohtë me sodë buke ndihmon sistemin tretës të mirë funksionoj. Ne ju udhëzojmë se kjo kurë rekomandohet që të pihet për 2 javë rresht në muaj çdo mëngjes para ose pas ushqimit. Më pas, kura ndërpritet dhe mund të përsëritet disa herë në vit. Megjithatë, për personat të cilët kanë probleme me stomakun, rekomandohet që të këshillohen më parë me mjekun. Përgatitja dhe përdorimi. Ne ju këshillojmë se mjafton të shtoni një lugë kafeje me sodë buke në një gotë me qumësht të ngrohtë. Përzieni dhe më pas konsumojeni. Në rastin e problemeve me fytin dhe kollën, rekomandohet që të konsumohet një orë para se të flini. Ndërsa për tretin e mirë dhe shëndetin e stomakut e njëjta kurë, rekomandohet të pihet në mëngjes. Të tjera përdorime. Qumështi me sodën e bukës kanë një përdorim të gjerë edhe në shëndetin e lëkurës. Krijoni një past me 2 lugë gjelle, qumësht dhe një lugë çaj, sodë buke është i rekomandueshëm për lëkurën e fytyrës. Mund të përgatisësh këtë mask, ta aplikosh në fytyrë, ta mbash për rreth 15 minuta dhe më pas ta shpëlani me ujë të vakët. Kjo mask do të ndihmojë në rigjenerimin e lëkurës të fytyrës dhe mund ta përdorni një herë ose dy herë në javë. Qumësht dhe sodë buke për këmbë të mira, do shpesh që njerëzit të kujdesen shumë për pjesë tjera të trupit, por jo edhe për këmbët. Këmbët e thara dhe të çara nuk janë atraktive dhe shpeshherë mund të shkaktojnë edhe dhimbje. Prandaj, kanë rëndësi të madhe që këmbët të jenë aq të rëndësishme sa pjesa tjetër e trupit dhe atë kërkojnë gjithashtu një trajtim adekuat. Kjo pasi që këmbët tërditën bartin peshën tonë dhe kanë një presion të madhë, prandaj lodhe dhe dëmtohen. Ne do t'ju sillim një metodë të thjesht për të trajtuar këmbët në kushte shtëpie, ja çfarë ju nevojitet. Nxehni 2 deri në 4 gota qumësht dhe zhyteni këmbët në ujë. Mbani këmbët për 5 minuta. Shtoni sodë buke dhe më pas gërryeni këmbët. Në fund, pastroni këmbët në ujë të vakët dhe aplikoni këmbët. Do të mahniteni me trajtimin. Kura me qumësht për duar të buta. Për duar të buta ju mjafton të përdorni qumësht dhe do të shikoni rezultate të mrekullueshme. Lëkura qoftë ajo e duarve dhe e pjesëve të tjera të trupit, në shumë njerëz ka tendencën për të tharë si pasojë ndikimeve, të shumta si nga jashtë ashtu edhe brenda organizmit. Kjo vlen veçanërisht për duart pasi janë kontakti i parë me shumicën e veprimtarive të përditshme.
Sa herë që prekni diçka, lani duart, enët apo i dezinfektoni ato me kimikate, krijoni në gjendje në këtë pjesë të trupit që me siguri do të çojë në tharjen tej mase të lëkurës. Thuhet se duart janë një tregues i vërtet i moshës dhe kjo është një arsye për të kujdesur gjithnjë për to. Gjithashtu lëkura e thatë dhe e ashpër dhe e qarë është një bezdisje dhe problem për këdo. Për duar të buta ju mjafton të përdorni qumësht dhe do të shihni rezultate të mrekullueshme. Kura me qumësht për këtë trajtim ju duhen shumë pak përbërës dhe ko dhe më pas mund të përdoret nga kushdo. Si fillim, hidhni 2 gota qumësht në një enë, groheni për 20 deri në 25 minuta në mikroval. Këtë proces mund ta kryeni edhe në një tenxhere në zjarrin e furrës. Mjafton që qumështi në fund të jetë i ngrohtë. Për këtë kurs sigurohuni që të përdorni qumësht me yndyr në mënyrë që të hidratoni plotësisht lëkurën. Pra, kur qumështi të jetë ngrohur, merreni enën dhe në të zhysni duart. E mira është që duart të mbulohen plotësisht nga qumështi për të paktën 15 minuta dhe mbajni në atë mënyrë. Në fund të këtij trajtimi, lajni duart me ujë të ftohtë dhe thajni me një peshqir të butë. Në varësi të gjendjes të duarve dhe dëshirës tuaj tek qumështi mund të shtoni edhe 2 apo 3 lugë mjalt në mënyrë që të siguroni një hidratim më të plot. Këshilla e vetme është që të bëni kujdes me nxehtësinë e qumështit në mënyrë që të mos të rrezikoni djegin apo acarimin e mëtejshëm të lëkurës. Këtë trajtim mund ta bëni një herë në javë dhe duart tuaja do të duken më të shëndetshme. Qumësht me xhenxhefil, një mburoje jashtëzakonshme dhe e fuqishme për organizmin. Qumështi me xhenxhefil është nga ato kura të cilat e mbrojnë organizmin nga shumë sëmundje që mund t'i kanosen në të njëjtën kohë. Xhenxhefili është përdorur si mburoje e organizmit prej mira vitesh. Në bashkëpunim me qumështin, xhenxhefili përçon një pije që i ka gjithë të mirat. Përfitimet e qumështit me xhenxhefil. Qumështi me xhenxhefil ofron një sër përfitimesh për organizmin. Ai e mban atë të ngrohtë, sidomos gjatë dimrit dhe stinës së ftohtë. Për më tepër, kjo pije ndihmon njerëzit që kanë fytyrë të yndyrshme, duke mbajtur atë nën kontroll. Mbron kundër të përzirave dhe të villave. Të përzirat në mëngjes shkaktohen shpesh kur prishen ekuilibrat e trupit dhe të trurit. Qumështi me xhenxhefil e ndihmojnë trupin të jetë më i qetë dhe në ekuilibër. Qumështi me xhenxhefil është i dobishëm kundër të vjellave të cilat vijnë në fazat e hershme të shtatzanisë. Fyti i thatë shkaktohet nga disa baktere që pushtojnë rrugët e frymëmarrjes. Në disa raste, fyti i thatë është rezultati të ftohorës, gripit e të tjerë. Duke konsumuar qumësht me xhenxhefil, fyti do të qetësohet shpejt. Mbrojtja e zemrës. Pirja e qumështit me xhenxhefil e mban në zemrën të sigurt. Osteoporoza. Ngadalson procesin e osteoporozës që nis në moshën 30 apo 40 vjeç. Pastron në rrugët e frymëmarrjes. Qumështi me xhenxhefil është i dobishëm sepse përshpejton tretjen dhe e mbron njeriu nga sëmundja e konstipacionit. Si të përgatisni qumështin me xhenxhefil? Për një filxhan çaj qumësht ju duhen 2 feta xhenxhefil. Nëse dëshironi, ngrijeni xhenxhefilin holl dhe shtypeni fort derisa të bëhet pluhur. Zdjeni qumështin dhe shtoni pak sheqer kaf. Pasi të ketë marrë valë, shtoni xhenxhefilin dhe zdjeni për pak minuta. Kulloheni sipas dëshirës dhe konsumoheni atë të ngrohtë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen
edhe shokët tuaj. Faleminderit.